Për të tjerë detaje, rreth këtij zhvillimi, kam kënaqësinë të kem në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Elton Nikat. Përshëndes Elton. Përshëndetje. Cilat janë që ke mundur të mësosh lidhur me Krocerën dhe kur të të bëhet ankorimi i saj, por edhe sa i përket të zbritjes me varka nga anijat të vetë turistëve, rreth 138? Janë 138 turistë që ndodhen në bordin e Krocerës që kanë mbetur në portin e Vlorës. Krocera në fakt do të qëndrojë në radhë, nuk mund të ankorohet dot në port, ndërsa turistët kanë zbritur me varkat që e vetë Krocerës. Dhe naturisht të vetë motit, të vetë shkakut motit keq, apo dhe të faktit që janë duke u bërë punimet në port, në tjetër fakt mbetet edhe ajo që Krocerët tila janë shumë të mëdhaja dhe nuk rrezikojnë dhe nuk afrohen pranë kalatave të portit për të ankoruar, por qëndrojnë zakonisht në radhë, pra në detë hapur shumë afër portit dhe me anë të varkave të tyre të vogla i përqillin më pas turistët në port dhe shkojnë drejt destinacionit tyre për të vizituar vendet të ndryshme. Në pak ka patur turistët cilët kanë bitur me varkat e vogla nga Krocera në portin e Vlorës dhe më pas janë larguar drejt destinacionit të ndryshme për të vizituar qytetin e Vlorës, por edhe zonën tjera cilat janë afër qytetit të Vlorës, të cilat ato i kanë parë në përmjet klikive që kanë bërë apo edhe itinerari që kanë të parashikuar për të vizituar. Nga jo të partimë mësua, turistët janë nga vendet ndryshme të botës, nga Shtetë Bashkuara Amerikës, Kanadaja, Kina, apo dhe vendet e tjera, të cilët jetojnë për rreth 6 muaj në brendësi të Krocerës dhe vizitojnë brenda këtyre 6 muajve edhe vendet e tjera vetë në Shqipëri që kanë në itinerar. Ajo që të po të them, lidhet me faktin se kjo është nga Krocera më mëdha që kanë mbetur në portin e Vlorës këtë të diel, pra ka patur edhe në vitet e tjera, apo edhe periudha e tjera të vitit Krocera që kanë mbetur në portin e Vlorës, por kanë qenë më të vogla se kjo që kanë mbetur në portin e Vlorës. Pra, edhe nga informacionet që kanë marrë nga autoritetet portuale, më është konfirmuar që Krocera nuk do të ankorohet në port, por do të qëndrojë në afërsi të portit dhe më pas turistët do të përcillen me mjetet e vogla lëndruese që ndodhen brendësisë Krocerës, si për të mbritur fillimisht dhe më pas për të kryer destinacionet e tyre dhe më pas për të mbritur përsërisht në Krocerën që është në portin e Vlorës. Si do të procedohet me vetë Krocerën dhe me vetë turistët? Ka një plan nga masat portuale lidhur me këtë çështje? Shiko, është një Krocerë, si se thasht, nga të mëdhaja të mbritur në portin e Vlorës. Në fakt, nga autoritetet portuale më konfirmojnë që Krocerët tila edhe në portet tjera, cilat nuk janë të mëdhaja të mëdhaja, Krocerët që ndrojnë kërështin në radhë, afër portit dhe procedohet pikërisht në këtë mënyrë. Ne kemë për cilë e pamjes, kur kanë qënë mjetët e vogla lëndruet të cilat ndodhen në vetë Krocerën, duke për cilë turistët nga Krocera drejt portit e Vlorës. Pra kështu do të procedohet gjatë gjithë ditës sot me momentet kur që turistët që pojnë të revizin nga Krocera për të arbu në portit e Vlorës dhe në pas për të shkuar në destinacionet të ndryshme turistike si pas itinerarit të tyre, apo qofte dhe për të vizituar qytetin e Vlorës. Falenderoj shumë, Elton. Falenderoj juve.